Në Kosovë, gjithsej janë 7 qendrat e hemodializës. Është qendra e hemodializës në kuadër të klinikës së nefrologjisë, e cila përbëhet prej dy njësive. Njësisë hemodializës një që është brenda objektit dhe hemodializës dhe e cila është në kodrën e trimave. Kurse 6 qendra tjera janë në spitalet regionale. Qendrat hemodializës ka Spitali Regional i Ferizojit, Spitali i Gjilanit, Prizreni, Gjakuva, Peja dhe Mitrovica. Sa i përket numrit të cmurve që trajtuan me hemodializ, prafërsisht, më thonë, në 7 qendrat e Kosovës është diku afër 800 pacient. Kurse në klinikën e nefrologjisë, numri i cmurve që janë në program të regullt të hemodializës është gjithsej 225 cmur. Sa i përket vështërsive, është vetë jeta e vështirë, duke qenë që këta pacientë janë të lidhur me aparatin dhe realizojnë seancat e dializës si pas protokollit, që është 3 herë në javë nga 4 orë. Dhe me thonë është një mjaft sfiduese për këta cmur.